Shkojmë live tani me KLGJ-n. Dhe po përballet në këto 2 vjet, si me objektiva afatshkurtra, që lidhen me funksionimin normal të gjyqësorit, ashtu edhe me objektiva afatgjatë, cilat lidhen me vendosjen e standardeve, sistemeve dhe mbi të gjitha, me kthimin e besimit te Këshilli, te gjykata, te gjyqtarët dhe tek drejtësia. Kjo e fundit, pa diskutim, është më e vështira. Po ne nuk pretendojmë besimin pa 2 të parat, pa sistemet dhe pa standardet, të cilat janë ato që vetë palët, por edhe çdo qytetar mund t'i shohë, t'i prek, t'i mas dhe t'i vlerësoj. Prandaj, do doja të diskutoja me ju, sot dhe në vazhdim, jo për nevojat e Këshillit. Edhe pse Këshilli ka nevojë për ngritjen e kapaciteteve në strategji, por kjo nuk do jetë pjesë e diskutimit tonë sot. Ju e dini që ne punojmë gjithsesi dhe kemi arritur të marrim 200, prej të cilave 40 janë akte rregullatore dhe normative. Kemi trajtuar 605 kërkesa nga gjykatat për caktimin e gjyqtarëve. Ajo që ne duam sot të diskutojmë me ju, janë nevojat që ka drejtësia në Shqipëri. Janë 3 prioritetet e mëdha. Nevoja për standarde, nevoja për sisteme, dhe jo më pak e rëndësishme, nevoja për akses të qytetarëve në drejtësi. I lejuam vetes të jemi ambicioz. Ashtu, si që ishim të gjithë ambicioz, kur i kërkuam mbështetje qytetarëve për të na mbështetur reformën në drejtësi. Jemi të bindur që përtej vështirësive financiare dhe njerëzore, ne mund të punojmë së bashku. Në emër të Këshillit, unë dua të hapim një praktik të re. Një bashkëpunim proaktiv, i cili do t'u bëj ju dhe ne më të lehtë për të na mbështetur aty ku nevojat janë më të mëdha dhe prioritetet më madhore. Një pakt përmes të cilit ne të angazhohemi të bëjmë punën tonë, çdo detyrë që na ngarkon kushtetuta dhe ligji. Por ne jemi shumë të ndërgjegjshëm që nuk mund t'i bëjmë të gjitha vetëm. Na ndihmoni të bëjmë më shumë. Na ndihmoni të shkojmë përtej sot, të bëjmë gjëra të qëndrueshme dhe që mbeten. Deri tani për partnerëve tanë, që unë do doja t'i përmendja këtu, me Euraliusin, me drejtësi për të gjithë të USAID-it, me Këshillin e Evropës, disa nga agjensitë e UN-it, e të tjerë të cilët nuk po i përmend për shkak të kohës jo të rëndësisë. Unë dhe kolegët e mi jemi shumë mirënjohës. Kemi ende shumë nevojë për mbështetjen dhe ekspertizën tuaj. Jo për të bërë ato që ne duhet i bëjmë vetë, por për të rritur cilësinë e drejtësisë, veçanërisht aty ku drejtësia është më e ndjeshme. Një sistem gjyqësor më profesional, më efikas dhe me integritet të lartë është një hap më pranë drejt avancimit të Shqipërisë në familjen e madhe evropiane. Për të vazhduar më tej, unë do propozoja që të gjithë të pranishmit që janë në këtë tavolinë të japin një përshkrim të shkurtër të aktiviteteve që ato mbulojnë në fushën e drejtësisë dhe sundimit të ligjit. Do preferoja që të fillonim nga e majtja ime. Good morning, Madam Chair, and let me congratulate you for the organization of this meeting. I will take the 30 seconds to repeat that the United Nations is fully supportive of the judicial reform. I hope you're all aware of the Sustainable Development Goals, and SDG number 16 is specifically around the construction of accountable institutions, including those of the rule of law, and the efforts of judicial reform to build independent judicial structures is something to be applauded. The United Nations here in Albania works mostly around the aspect of access to justice. In particular, UNDP has been involved in issues related to free legal aid
including working with civil society organizations and NGOs, but also with legislators to have the free legal aid, and with the EU and other partners to have the free legal aid system in place. UNICEF has been working in particular in related to juvenile justice issues, trying to make sure that juveniles are treated even more quickly and fairly with alternative mechanisms and appropriate decisions. UN Women is working on issues related to gender equality in the justice system. So we are supporting access to justice, which in some ways is the ultimate test of the functioning of the judiciary that we're aiming for. I do take the moment to remind the title of the meeting is a donor coordination meeting. The United Nations is not really a donor, but we do have significant technical capacity, and in partnership with others have a lot of skills around the world in our institutions that could support many of the actions in your action plan. Is a big room, so let me stop there. Thank you. Good morning. I would like to congratulate you not just for the meeting, but also for the work that has gone into preparing this, and for your engagement on donor coordination, and for the follow-up, because it is important that after this meeting, there is also work precisely to respond to how we jointly can support you in the best way. We have, contrary to the UN, we are a donor, and we have, you've mentioned it before, two major interventions with which we can Kemi përmendur edhe më parë ndërhyrjen e madhe me të cilën kemi punuar me ju, por që edhe do të vijojmë të punojmë së bashku. The component on justice efficiency. Mbi të gjitha për komponentët në drejtësi, do të vazhdojmë me mbështetjen tonë hap pas hapi. And the Council of Europe Horizontal Facility is there more to provide specific expertise. Do të mundësojmë një ekspertizë specifike. Complementarity is there, but it's often easier said than done. Therefore, I really would like to encourage you not to hesitate to Dua t'ju inkurajoj të mos hezitoni dhe të na tregoni se çfarë mendoni. If you think that you see some duplications, if you think that we should do things differently. Ose nëse mendoni se duhet të bëjmë diçka ndryshe, patjetër që presim mendimin tuaj, sepse duam që të jeni pjesë e zgjidhjes që ne kërkojmë të bëjmë. I hear it's being referred to as a budget support program. It's not just budget support. It has a lot Nuk do të bëhet fjalë vetëm për mbështetjen e buxhetit. We can also respond to some of your needs if you por do t'i përgjigjemi edhe disa prej nevojave tuaja nëse ju do ta paraqisni atë. Good morning. Mariam Salim from the World Bank. Let me also congratulate you for this phenomenal event. We have not been working in the sector, but we are very much interested because we feel that nuk kemi punuar në këtë sektor, po jemi shumë të interesuar për të dëgjuar gjithçka që ju keni bërë. Dua të na tregoni për gjithçka që ju dini për sektorët që ju punoni dhe opportunity to mention an operation that we recently negotiated with the government that is going to our board of directors soon on gender reform, gender equality and access to opportunities, that we've worked closely with EU. Kemi punuar ngushtë me Bashkimin Evropian, UN Women, sa i përket GIZ, and several other partners. Barazisë gjinore, apo për të drejtat e grave. Women's rights to registered property, increasing their equality in these different areas and increasing their opportunities. Mbi të gjitha në varësi të barazisë gjinore për të cilën ne punojmë fort. Dhe mezi presim që të dëgjojmë ato çfarë do të diskutohet. Nuk kam çfarë të shtoj ekstra lidhur me këtë, me atë çfarë thanë më tepër parafolësit. Unë quhem Bujar Taho dhe vi nga UNICEF. UNICEF ka midis gamës së gjerë të ndërhyrjeve ka edhe drejtësim për të mitur si një aktivitet kryesor dhe 3 fushat me të cilat do kemi rastin të diskutojmë gjatë punëve në grupe janë trajnimi për gjyqtarët, koordinimi lokal ndër institucional për menaxhimin
e koordinuar të rastit të miturit në kontakt dhe konflikt me ligjin, si dhe linjëzimi i sistemit integruar të dhënave të drejtësisë për të mitur me sistemin e unifikuar të dhënave që Ministria e Drejtësisë ka. Pres me padurim për grupet e punës që të t'japim kontributin ton dhe shumë sukses edhe për tryezën e sotme. Faleminderit. Good morning, and I'd like, my name is Olcay Dekovi, I represent Council of Europe. Here I'd like also to join the colleagues who congratulated you for this very timely and pertinent initiative, coordinating a lot of donor and partners' input to this institution, but overall to the justice reform agenda. Kemi dhënë kontributin tonë sa i përket reformës në drejtësi. Just said about horizontal facility. It's true that we have jointly with you working for a long time kemi punuar reform agenda. Për një kohë të gjatë sa i përket agjendës të reformës në drejtësi. Kemi ndërmarrë veprime specifike. To address some of your needs, which I'd like to list very briefly, and then we can have a chance to discuss in. Do doja të listoja disa ndër çështjet kryesore. Under the strength and efficiency of justice components, we have worked together closely to the drafting of the new judicial map, and I'd like to congratulate you. Now we are coming to the final stage of. Jemi tashmë gati në hapat përfundimtar të përgatitjeve tona. Jemi shumë të angazhuar për të dhënë mbështetjen tonë. Mbi të gjitha për të dhënat statistikore. Jemi të gatshëm të punojmë me ju për vlerësimet e mëtejshme edhe në lidhje me gjyqtarët, sigurinë e gjykatave. The support to the School of Magistrates jointly with Aurelius on edhe mbështetja ndaj shkollës së magjistraturës. Also the chancellors, legal advisors and legal assistants. And there are two small interrelated components. One concerning the komponent të tjerë që ndërlidhen. We are working, we need to see ways to make a sustainable system. Po përpiqemi taking the input from citizens directly. Të vendosim një sistem të qëndrueshëm për efikasitetin e gjykatave edhe si të komunikojmë më mirë me median apo komunikimin në përgjithësi me publikun. Another component or project we have under Horizon Facility. Këto ishin disa nga projektet, pjesë të projektit tonë. Remedies in execution of Strasbourg Court decisions, and here the relevance with the High Judicial Council and harmonization of judicial practice in the implementation of this case law in the country. So I'll stop here and we have more to discuss. Do të ndaloj këtu, pasi do të kemi më shumë për të diskutuar. Faleminderit. Good morning everyone. Përshëndetje të gjithëve. From the OSCE presence in Albania. I would also like to congratulate you do doja this event and t'ju uroja për këtë event dhe për punën tuaj të madhe që keni bërë. Zbatimi I reformës në drejtësi është I rëndësishëm. Ju keni patjetër që ju keni bërë përpjekjet tuaja që janë për të vlerësuar. Është e rëndësishme të japim kontributin ton për zbatimin e kësaj reforme. Do donim një bashkëpunim rajonal mes institucioneve qeverisëse. Madje disa vende të rajonit kanë shprehur interesin për të parë të gjitha atë çfarë është bërë në reformën në drejtësi, pra që mbetet për të vlerësuar. Do të japim mbështetjen tonë për rritjen e efikasitetit nëpër gjykata. Këtu vlen për të përmendur edhe shkolla e magjistraturës. Po japim mbështetjen tonë teknike për çështje të caktuara. Sa I përket pra reformës në drejtësi.
also support to the judicial response to cases of organized crime and corruption. Patjetër që do t'japim përgatitjen për të dhënë mbështetjen tonë për pjesën e luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Providing further assistance, be it solely as the organization or in cooperation with other international partners. Por e gjitha kjo edhe në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar. I'm speaking on behalf of USAID. USAID is implementing a Justice for All project. It started since 2016 and will continue through. Kemi projektet tona të cilat kanë vijuar më parë, por edhe që do të vijojnë në kuadër të reformës në drejtësi. Po punojmë për procedurat gjyqësore. A strategic plan for the years from 2018 to 2020. And another plan to continue with another strategic planning through. Do të vijojmë me planet tona strategjike për vitet në vijim. Kemi punuar me donatorë të tjerë sa i përket zbatimit të reformës në drejtësi. At the same time we are working to do the mapping, the territorial mapping. Po punojmë për të bërë hartën për gjykatat, patjetër që me donatorët tanë, me Oralius. Është ky takimi i Këshillit të Lartë Gjyqësorit me partnerët ndërkombëtar. Do të bëjmë një shkëputje publicitare dhe do të rikthehemi sërish pas pak live në News 24.